Dhe për shëndetje, jemi po në kohën. Më në më në kohën. Porran, porran, so vlaj, porran. Montazh, montazh. Mirë se erdhën i re. Mirë se ju gjeta. Në me anë së ma. Bravo, qërë qëfar emisioni spontan bë njëri. Pyku me të vrahë mas emisioni. Ane, di, hajtë se foli na. Pashë dhe para emisioni, para se me hi, pashë së lepë. Së mujta, nuk mujta, nuk mujta, më kërsite, më kërsite. Ku e gji? Qa bën? E i mirë, që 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 do ditë ajmë për safimeve. O, njëri, o, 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 Më snajper kom me prit aty pe abc s'tish lulet ballit. Gresa të dua. Duajm gresën. Ja baj sa gora, gora, gora. Çao bonë. Çao. Çu shëmë? Ti çu shkalove? Na era misioni, inshallah mas mirë mbut ju shkon. Faleminderit. Po mbulçan, po mbulçan, po mbulçan çaj gitare mas u sa mashë të shëtit. Mare çate, haç. Nëse. 3 euro, 4 euro, sovdum. Jo, sko ka 3-4 euro ajo valla. Mare su kshëra, sa. Kjo është kong... Dejnë 80 euro, o? Dhe, dhe, ma, dhe, dhe. Që dhe me shnull, koka. Shnull. Ma bëjshim, ma bëjshim pëse këthu gruja em. Ma bëjke... Tash, unë e kam dajt për Gjilanit, me prej ardhe jem vetë, edhe babën e kam për Ana Marave, sa njëna. Ta kom pëse jena lindin, rritë Prishtin, zdo me thonë me arru vend lindin. Pra, vend... Së rishë me thonë, vend... Nuk o vend lindin, është... Vend rritje. Vend prekajtje. Se Prishtinalia në ashtanje 20.000, edhe ata fullin turqesht. Në ashtan krejt kështu, original. Jo, në krejt, jo. Po. Se në krejt që kina linë, ti dush me pas të tërgjysh në lindu në Prishtin, për mi fëmë vjetit me letra. Atë ne i kënë Prishtinës, e? Në Prishtinës gjithë mi kënu, se mu që këtë vendin ka rritu, më ka bot ku jam sën. Po, adhe në ashtu me bo me thonë, o ne kam drejt me thonë që në Prishtinali, se gru në kam për një me Prishtinalike, me pesa gjyshi i kalinë. Me letra u martove me to, a? Me letra ju sësë. Dëboni Prishtinalike. Po, mboni. E bona remikse, se sun prane, e ke Beshniko, dhe ke jo, zeti Prishtinë. Martove një erë më ndi të marë. E forja ke e shnullës, a bëdhen ato telat që i vnojnë femnat? Unë i thonë kastërëm. Ha? Kastërëm. Kastërëm. Po, a keni? A keni një jo vlo? A tërqesht, a? Do më thonë nuk... A përshonë, nësi kom fajt. Po. Fajt i ka Sultan Pasha i sot që nga ka kupu. Marrës mi. E vetë. Po, a kësham sejzit, a kësham lacem, nuk s'kim ka me pikët një. Ja nësën, ja nësën. Vesh mirë qëtu, emisioni mirë, po më përqen. O, për rrim që. Sot ma shetëne? Ka falë, s'ka që me më kje. S'ka që me, vesh më në shmë arë sa erë turë, se me ta shqitë s'mojna. Unë më ardë vi, po qka fitojë në këtë më ardë, se? S'ka fitën te? Qa fitojë në këtë më ardë? Kita ta që jënë të të këqyrë, një atë të dhe përqenjë në fanë sa tu. A e sigur? Po se kanë shkrujtje në këput, të falja Lëre Kaslani. Ja o zemrën. Kejtë mirë, qka qenin te, me ta përshëndet qenin a ju, dhe vlo më zbajgore. Jo e ka përsof. A? Mesajë e ki, mun ka nërët kujtesa, mesajë në Facebook. Kujtese, na i bashkëpunim e Dafinën ma shpejt edhe thyrën e ma Dafinën studio. Falja Lyrik Aslanit, Albion Reza, përshëndet. A dhe bre, dhe veç pa ka qëma përsh, një po du me po, na i të shabë, po kom qef me po, se për si të mira falin njerët, o zemrën, për të në të mira po. Falja. Si a gjasa bre. Ja ho zemrën. Nuk kom nëj farë. Një, o, e lëzëj, mesajën, një, o, e, o. Po dhe, stash me ka vëzë bashka. E dretë supi për thëtë bënja që pytje, pëse si ka qëtë kongë? No, qëtoj vëmë dash me dretë. Shumë i meshëm i, a përshaj, një pytje shumë e menqër, pra, guptan ti? Jëmë kënë shumë në zonën, mas pare me jetën të janë private, e këmë rahatu vetën, jëmë martu. Kejtë buta e më të ditë, shëshërë zotë, më u martu dhe u kryja. U rahatove dhe të, shëshërë më razë zotë. Pash në e ka shurë rellë, ka në e ka shurë rellë, a në e të këshyru me qka për në bëjtën zotit, që në ka falë. Qa sa ju dhe i, a? Të këshyru më zdini, arë, s'këna bo në e farloj alarmi, po të këshyru më. Si ditë, qa se rrugë, po kom qef, më kone dhëllë mu po prend, me pas vëglushin si a i shoku jam ati mra pa shumë mire. Një festim të vëtë sëra këtu. Shko lidi a festim, a festim, nuk e rëndar festim, okej. Jo, më rëndësin ashtë ta qik, asë qik kom qef parë me po. E, shala qik, se me dojnë gjarë, me të përgja, ty zbën heshtë. A, e dim se se qik ati dojnë brend ma shumë se ma shkojtë. Nuk është të vërtet që i dojnë, po e shprejhin ma shumë. Parim diret. A po kuptan? Kishum shpesh e kom një, do me thonë që njerës të... Shpesh i kanë thonë djallit, ku sum qilove ti qike, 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 a sum qiloj djallit, apo guptan. Po, në rast të jam ta ma puna. Zonë, jem
shumë djali mirë, shumë djali babi. Po djali babi dhe imamit. Që më qatë ka bu martesa këshyre vetër. Barkja? Po. A të qysh kësh është ke farë pune? Se deshta me të vetë qysh ki ka lu për martes, se i e konë shumë private. Pse private? Po kush jo mund në atë që një pytje? Kush jo mund në përpas një këngtarë që aty që delë që e kapë një mikrofon? Që din me kënu, unë e di që di me kënu. Edhe di që i kom kom të mirë, a falim dirë. Ne, se këto metët më vendosi a i gare buna. Po jo, për në men, tash po këthena në sërëz, po buna sërëz. Du me thonë që, shtak, po du me thonë që nuk ma mërë menja që i shkon me nimi jam, për mu, për feste marifin për poli, për asë një këngtar ose estrada ose kolik tjetër. Nuk ma mërë menja që martesa jam kishë me kun shumë interesante me dalna për televizionës, s'kom pas shef, n'kom pas shef me t'irë dikon që njët rahat pa kamerë që tu përpos asoj kamerave që kanë gjiru, aty në kamerave që kanë gjiru, djemë të vellës që i përshëndesim shumë, dorës me nashme pa parës ja o përmena emni në firmës. Djallë të qikë, sa. A, okej. Në sënë e tijana i sasë njështë. Ka dalë më së edhe grej, sa minon që ashtu. Njështë menon e ja, e dena e që zgudzaj. Ku meta, po nuk ma ka marrë menja se nuk jëm as kërëtar, as kërëministr, as ministr, as nuk jëm në njeri me nëj rol shumë të madhë ose ndikus që ka të bëj me nëj farë influence ose nëj farë ndikimi ekonomisë ose shoshnisë ose kam të bëja nëj sen me popull. Jo, unë jëm në arktus, unë jëm në farloj si kur qdo kamarjerë, si kur qdo shërbys administrativa apo publiki, një venet unë jëm qashtu. Konduktor. Këtë këntarë të jëna qashtu. Ba dhja, a shyza, rypa, tesha, anje, knej. Shërptorje, lekin e merë me dalë me knu aty për 2000 veta. Apo kuptan, kështu që nuk ma mërë menja që këngëtarët ju ndikushe mu bo shumë e madhe. Po nëse e fiton festivalin e San Remos, po nëse Delem TV, po Rita Orës, apo me vaj, jo në edhe qëtu. Nuk jena të pakap shumë, del para ditën ashe, mas ditën ashe, e lujna, po më në e kemë. Qaq, mu s'fallë mu, a e kretëm e festivin, në lëqë. Natë me mirë shumë, në lëqë mirë, fanderit. A, dhe të kom thonë që i fallë me aqëm. Pleshinën si burat. Jo, jam konë rranë si maj madhë në industri, ta shumë njëri maj sinqert në industri. Po t'ka dhe drejtë, se nuk tash ato rranë si maj madhë, buna e gare, po ja ku mbo dhe vetët me një kongë që ja ku mbo. Po po du me thonë që njëjtë në kohë njëri është mirë me konë real me vetën, mas pare real me zotin, ma ne real me vetën. Kur je, kur t'minshërosh me shtë dy sene dhe njëri e gjeni farmësh qëtësie shpirtnore, cilën edhe mundet edhe me vazhdu jetën ma në mënyrë të organizume, po du me thonë. Se na këtu në Kosovë nuk njëna kur gjë jo ma boni, më tha, ma lëshoj kemë, rëmë qiti, së më qiti, më qaj atje, më shtinin fojde, më shtinin burgje, aj tjetëri harash, aj tjetëri ka rek, ka ferë. Kur gjë mirë ti nuk njënë këtu, asë për politikë, asë për kur gjë. Po nuk njënë mirë kur të rëndë të nditë në kafe që dhe për në kafe i thënë dhëmpë me lugë. Apo marrë vashë, nuk njënë mirë kur nuk i jepë zërë pak me kryu diqka për vetit. Nëse ti ki menën me nejtë të nditën me ongër fara para ma allës, apo kuptan, së ma marrë menja, ta shpëdallë me pak për temës, Donald Trump e ka thonë një fjali shumë të meshme. Nëse donë mi bu 20 euro, me nënë mi bu 20 euro, ki mi bu 20 euro. Edhe ki me metë me qatë jetë që ki mi bu 20 euro është dhe ditë. Po nëse donë mi bu 2 milion, kimi bo të i njëre, njëre ka po parën, jo parëja njërin. Do më thonë, une e besoj që ato që njëre nëse ka një cak njët, edhe jebë zërë njërë të ndershme, se sa do ku do ka zëtë edhe, edhe aje ka thonë, ti paku në shumë, ose ti shumë në pak, cëllë ndush, po ti jebë i zërë shumë, në të dujantë. Për sa ta po thonë, mu ma me Armenja që, kjo është edhe arsua kryesore se jem të i hi edhe një fartemë se s'ka të bëj me emision t'juve, po është rini edhe mu pengona, jo, se po shohë ditë për ditë dollin 50, se dollin 200, i këthyn 300, pisho vetëna për aeroporta. Pisho vetëna aeroporta, ty i dëbu. Po kjo është të ndodhë për shumë për shkak pa punësis, është të ndodhë për shkak pa mundësis me kryu diçka që të që thash më arët, po ndodhë për shkak të fjallëve, depresionit që kryot në rreth. Nuk mërët më kohën mirë me në venë ku sa përshin jënë papun 70, sa jënë papun, se se di i sakt. Tu punu është shumë së pëdi asë televizor, së pëdi asë kur që. Në më thonë, sa do ku do saj kena papunësin, e di që kena papunësin gati matë madhën në Balkan. Kështu që ma mërë menja që ato senet du të më nga brengus. Nuk du të më nga brengus
gjona tjera që popullën thët nuk bën me bo hëppa e kësi gardën, në kuptan. Duhet më marrë nërë me qyro borën tonë, nërë me regullu ma ne me menu për tjera në këni. Po da po shumë, në asë mujna me bo kur gjë vetë, del dikush prej alë, ambasadës ta bën shuj, më shëllegojnë edhe te, më shëllegojnë, s'ki qare, e ndrën edhe emnin po të ndrëjshin. Emnin të ndrëjnë. Votoni, votoni për Lori Kaslanin për president. Ju, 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 asë njerë, president e jamësë të Kosovës. Êshtë ta i miqë, ti të burë këmishti. Ska të më të një tjetër ma shumë. Pare! Qa, kemi edhe një sëmë në presidentë. A qa, a qa e jam pishë sotë, pishë sotë të të qishtu. Shqipunja. Zotri, presidentë e arësë. Po, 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 nej, se tash, për në me nështa... Nështa dhe na e kena gishtin gjithmon ka njerës që na odhe, që na vetë i zgjedhim, ata njerës. Të ke fundi qëta që i kena... Valoj, nuk mujna me prit pëtën edhe mregullina. Më vaja, se është veni që mundet më ndresh diçka më rana qastit, më rana sekundit, a bëdin. Tash, mas ju më thatë, që po një politikë, sa shpjanisi edhe me bu politikë. Se nesër mas nesër me bu koalicion, a ne në gjerë. Me kënë kështë bu koalicion të një me hajtë? Me partinë e gjelëbër. A s'ka ma, pëse? Jo, s'ka ma, po fërën që s'ka. Jo, be, unë e këm një, unë e babi për zgjalli, ma galon, një amanet, ma abot që mësë mu marrë me politikë kur njëtë. Edhe nuk o ven, do bëdho njerë që i respektojnë ma shumë të në këtë ven janë një, mjekët, që nuk kanë kur farë motivimi, nuk kanë kur farë shansë me punu mirë, dë, policët, tre, mësëm vënsit. Sa, tri institucionet themelore, bazë për themelimin e një shtetit mirë fillë, normal, na nuk i respektojmë, na do me thonë një policë kur të nalë në rrugë, me thonë mirë dita, a, që am nalë, me nërë me ju bo ma ngupë, jo. Ajo është pitak sa atua, ajo është me ty, ajo po të mbronë ty, nuk, është një farloj antipatie, lufta o kry, këta e policinë shqiptarë, ta e në tonë, ta po kuptëm, nuk ka, nuk i kena marë me policinë. Tonë t'jën shqiptarë, vla, djali allës tem, djali agjës tem, djali tezës tënë, kredjen që aty. Edhe nëse na, hajde fullim për muzika, la i lesë buna në rrës. E kryte. Ndërsa ju vazhdoni, vazhdoni, votoni, numër 58, sa po the? 28, se 28 janarë e këm ditë lidhën. 28, Lori Kaslani, kuptuat. Ju premtoj. Edhe një javë. Edhe një javë. Kësa i bune? Spa që e da ma mire. Aha, lesu, lesu. Po s'kom qam po leshu një. Një! Tri dekada shok dhe shosje të ndërruara. Të gjitha. Dhe një një një. Një, po. Ma shumë. Që kështu së më shumë fëmi ka lëvej. A po, pësimi përshmë zërë. Edhe jam kështu shpirtin e fëmi se kam. Për në me kam. Jo, la që atë është di që atë tham. Pëse po thu, shumë. Qe, qe, pëse a plak jam në? Jo, plak, jo, po. Ba shmisht, mos. Fëmi jam? Kështu për shemë lujësë në... Kom qef mishti njerës mu një mirë, nuk moj, qëndrëm mishti i vetlat në shtirak bënjere, se unë jem lërikusën, sa se tri pas kam, se se cilë e njere. E, dintit, kom kalzune që amenoj për ty. Qashtë është? Njeri ma i drejt, që anis i tali avdoj pak se u këfotëm që ashtë. Njeri ma i drejt, ma i sinqert, ma i mirë, ma shpirt mirë, ma i respektushëm, se që kjo festimi, Allah, Allah, s'ko. Falim dire, dhe jemë qedora, qedora. E, mos besa, fa. Falim dire. Keep, man, my brothers keep up. Fell 6 feet deep, man. Se po bujna, sot. Ose qasht pash. Ka ushat, tërë, ja stok i koka e mirë, vishte të tire dhe grunë tam, që me mbush është një shtu nga të më kun. E, dhe po rrinë, sot. Po, qaj, kafe, laf, kamera, tërë, reality show. Po, se shto i kena na. Se jo, bile na se kena fake. Vazhdojmë. A, pi përgjigje është pyqje s'ta ti. Qëta bonim që s'po bën kongë? Opa! Se i kalzoha njerët, fanderit mas pare që i ka hup kohë me shkru edhe me pyt, edhe mu marrë me mu, e me neve. Jom koncentru paka shumë dhe tjetës tam familjarë dhe rrët punës tam, cëllës nuk mënët mi ikë një njerë i rëndëm. Nuk ma merë maja që ka diqka ma qëmushme edhe ma me vlerë për mu se familja. Edhe ma merë maja që po du so ma shumë për familjes më najtë. Nuk kur njetë se leo muzikën asë njëherë. Po për në me ko marrë koha kur nuk kom me knuna për kloba, në mëna për... Se nuk... Po moj mo, më të kalzu drejta, po mërë vash, nuk... Jëm lodhë prej asoj jetës rituale, apo kupton, i njejti sen.
Po kam qenë fak me ndrun, ashta muna me pas edhe në ndikim nesër, mas nesër me marr një band, me dalë me band, me rritë qmimin, me ndru këtë komplet. Kriteret e muzikës, po e di që as 0.001% së muna me ndiku në atë pun. Po shëqyrë mërë zëtë që më ka dhënë zotin e mundësi tjetër për pas muzikës e zvarë në pejsoj, që mu pas më varë pejsoj, jo talava, po ku me di që kësha burë. Apo guptëm, do me thonë, ku jena të jetuna, zonë falendrej zotin, që mu më kalonë, më koncentru me bo muzikën, qëfar e duhene, qoftë ajo pop, reggae, hip-hop, njëzë hip-hop e kulturë, rap, R&B, pop, rock, ballad, whatever, qka do që është, është diçka që e një. Koha kur unë jëmë kënë reper dhe vesh reper, kur kom pos asë triba underground, shumë underground, u jëmë kënë 17 vjeqarë. E 17 vjetë për i sotit i ka dalim 14 vjetë. Unë e mirë në muzikë për i 99-tës. Shkruj tekste për i 99-tës, e këmbo kong, këngëtarëve të mdhaje, grupeve të mdhaje për i 99-tës. Do më dhe ma mërë meja që më ka ardhë koha dhe mu, me lëmë pak hapsin ose minimu edhe shte repera dhe se këngëtarëve tri. Paka shumë që mund është me punu me ta, se e këmë punu për tënë me krejt ta sot që sot mos jënë tri, për jënë një komera e kam bo ka një vjetë, ka dy vjetë, krejt ka pak kam punu me mu. Krejt të dinë, portalet kanë shkru, po së përdu me cek me emra kërkan, po përdu me thonë që jëmë gjithmonë ja kom jepë vetët një ko për tri, e shtashtë përdu me jepë një ko matë madhe, mu marë me tri, po kom qef me ndru pak këtë shablonin e një instrumental pak si talava dhe një referent pak si ma yhyhy. Mi kap benjeri një tri fjallë se publika po të në qashtu. Jo, po dojna me... Unë e këm për shambull qëllim njët me përgatit një këngëtarë ose një këngëtarë me shku me marrë pjesë live dikun me kënu me orkestrë të madhe, për shambull San Remo ose aty ose aty ose aty. Qaj është sukses për neve, nuk ka sukses me bu një kongë. Që i kalën për një mujë, lezeti dhe lëngi, apo kuptan. Cilat nga shtadhë, unë nesër mas nesër këmë koni imponum nëse nuk bjen zotit mira për tjetër kajt, mi bu. You just go with the flow, po një Amerikanë. Ti unë nuk mund me ndru mentalitetin, se mas pare profesionalisht nuk jemi përgaditën me ndru mentalitet. O shko dosh me studiu në varë psikologjia, sociologji, zxënu me, mu bohën e farë akademike, me dollë me plët përgjithsi, me dollë me full. Po si jam asë, kështu që ta zhvish për shpallosu me nime. Në arsyja pëse unë nuk këm bu kongë dhe rishtasht, edhe pëse këm bu kongë, i këm përmi 8 demo t'in gjizume. Dhe muj me t'garantu që 5 a 6 për i tëne jënë hite në shablonin e këngëtarëve që përdorëm na, po du me ditë nere që ka em të bu, apo bëj muzikë, për kom për bëj muzikën em, apo mërë veshë, që e kom pas gjithë monat në kry. Edhe pëse fansat e në tonë, specat, tonë i falendrej të një jetën, ju vishë specat, po kejtë ata që e kam përsi festimin prej Polifest 2000-ës anaj sen, kur i kom pas 16 vjetë, e prej skenave me Etno Angel që nga kom bashkë, koma si për kras, për shambull që është 40 vjetë edhe të t'i një që 15 vjetë të buë. Edhe ajo mu më bënë muni shumë mirë, apo kuptan. Ne nuk e kam një jetë, dhe më thonë, asë njerë me deviju për muzikës, asë njerë me lojë muzikës, gjithmonë me kontribu. Po që ka muna me rallu është koncertët. Se nuk ka me pas kohë më për koncertët. Se po du më koncentru në familje, po du më koncentru në punë temë, po du më koncentru në prodhim të arit muzikës. Apo kuptan. Kërkush prej është njësan shumë i mirë që kërkush prej neve artistav që dina me bu muzikë, po flasë. Mësë përmen e me, ma kush dhe me bu muzikë, dhe në kush dhe me bu muzikë. Na nuk menojmë, do me thonë, njejtë. Menojmë pak ndryshe edhe për atë arsye jemi talente që manifestohet të na, shprejet ndryshe edhe për ata jenë shumica e kolegëve që punojnë sot, bojnë muzikë mirë, kanë sukses edhe mujnë me ndiku në diçka pozitive në shëshnin tonë. Kështu që stash ma në Armenia për një 2 mujt dit, kom më konë një spëdi qka e spoteve. Spëdi a dalin për 2 mujt, a dalin për 1 mujt, a për 3 javë, a për 4 javë, se mu nuk më dhjetë më tërshka këtë punës që e bëjtë. Po, këtë dashni, pa kur farin pënimi që për në me ka nërë të vjenë dhe me amare natë i vetë që s'punoj ma shumë për këtë punë. Se del në rrugë dhe ta japin në loj dashnije të sinqert njerës. Në dhe të mojnë rrugë dhe unë e di që si jam Bukuresh. Mu nuk më dojnë për që jam Shqipëria. Për fëty nuk dojnë, ato heke. Për Bukuris zë në kërkosh. Vesh gresa. E di. E për që ata nalëna dhe me nëjtë, më ka dalë vishpak. Në puna jam,
po të bën muni mirë ty edhe çta milion fansa që po na shkruajnë. Kjo është diçka që dikush asnjë politikan nuk e ka kët dashni. Se për politikanin ndrohet mania për 4-5 muaj ditë për një kiks që e bën. Këngëtar është këngëtar, apo kupton edhe ai gjithmonë ka me të shtyt ty muni mirë në fest, në vënëm. Çka do, në përkujtim çka do. Normal është që tash të kanë me dalë të projekte shumë të mira, jo vesh për meje, për kejtë specavë. Së po përmeni kur gjo se kejtë të cilë i dim punë të vetë adën, po po hulli vesh për vetë, së tash momentalisht. Kanë me dalë të kongë shumë bukra, edhe ma mërmenja që edhe love nuk e ka emnin aja kongë. Që ma keni qitë në zonë ku në Amerikë, ajo që e këtë publikun Mitrovicë, në koncept dhe në industrinë pështinë. Jo, që dollë edhe në përpostale. Po, s'ka... Po, Prishtinë Mitrovicë. Mitrovicë në erë tani Prishtinë. Se unë e t'yshtë të ngoj. Jo, nuk u konë në love. Nuk u konë nuk u konë në love, konga e konë në Afu, ose Afu Kush, ta është kitë varët një producenta. Konga është të nëzërt mërë me gitarë, ma një më shku në studio të redbukësit. O, ajo e vjetër atër, po, për e di. E dhe, që ta më shumë, e dhe, e qaj. Nice. Që ato e këna bu të Big Bang-i, me shpatin, bashkë, me station redbukës. Këna punu shumë mirë, do më thonë, E, C, A, H. Shumë nice është ajo. Ti e kapë, shpatin është pjesa tjetër, do më thonë e kam bu kongën, shumë mirë, po është demo, nuk e ka strofën e bytë i gjizu me halo. Jëmë shku me punu në Mitrovicë, besëm, pasha, zotë, në nuk e desha tekste ma mirë se sa publika. Nuk e desha tekste në ma mirë se sa publika, unë e ka bëjsha. Apo kuptën? Se edhe nuk e kesha me matricë, atë është kërë me punu për mi, kështu për mi playback. E kena do kongë që s'kena mujtë prej, këtë komplet showit na, e kem na 100% showin live. Në më thonë, me matricë aknojnë. Po jo, ndo kongë për shambull që nuk mujmë nëzirë ma. Ashtu e tash i knojmë për mi, sikur kë puna kësaj të demos. E kam pritë qa shmirë, sa që nuk... Nuk e ka një këto gjysa, është një stemë asbare, nuk e ka një kërkërshë të kongë. Po e kum kënu veç hajtë pej adrenalinës të madhe, se u konë shumë një ne e mirë Mitrovicë. Na patëm pritë te për mi, si gjithmonë, atje. Edhe... E këmë përqyën kreshën e këmë bërë për kërujna. Ti e dënë. Edhe DJ e kalëshu. Edhe mas 2 mujë dite për shkaj. Në të rëvijës të jetë në qytetë. Në ndorë klapë në të rapurë së ato. Për menësh. Kreqa ta njerës 600 vetë, 800 vetë, aso e konë mërëna punë. Kreqa ta njerës e kreshën edhe unë. Keni ndjenjë shumë e mirë se demon. Po ta dim për mend. S'ashtu njëjtë kanë. Po më bë kon. E kështu më bë publik, më bë edhe videoklipin asaj. E kam nis videoklipin verës, e kam nis videoklipin verës me VSM-n, edhe kam me kry shumë shpejt. Po çe, edhe një 4-5 ditë në off ditë më kanë me do punë që i kryva gati, se edhe më marr më ngjash komo për kushtu një 2-3 muaj ditë kështu, të vesh muzikë edhe me kry do projekte që i kam që shtojnë ana rrugës gjysa xhela, vën. Ti kry. Po. Edhe ti lshoj. Mani varët i publikës. Po, mërë e qysh, jo. Ndash me gitarë, ndash pa gitarë. Se herën tjetër me gitarë edhe është në qëta. Po, mërë? Se kjo është dhe muqu, këta vishë do të me përzonë. Shilë! Sile? Ja, me zgudzaj. E ka mbjamni në rëzikshëm. Na! A ne s'di. Po mbjame në rëzikshëm. E kjo e denë. Festim falimderit shumë, që e orët sëtë. Falimderit edhe pe juve, më falje që ju vënova pak, se për në me ashtë ju të kemë në rruga dhe kolona, që të cilën e keme gjithmonë. Po ju vete keni zgjithë kohën në 4 ura, me mdhirëzin 4 ura, buzha ma e modhe në qytetë. Kështu që... Ja, më stani se su vënove, e shumë një kanë. Kështu të ndërë knatësi dhe privilegjë, dhe falim Në shanë zërë, shkoda! Në shanë zërë, shkoda! Qa është momenti? Kur qka? Hajtë, re! Re se është një historie, re! Hajtë, vështë!